Përshëndetje, sot do të njoftohemi me 4 njerëzit më të guximshëm në botë. Në pozitën nëmër 4 e kemi Alan Robert, në Francë kënjihet si Spider-Man sepse ai ka guximin të ngjitet në ndërtesat më të larta të botës pa përdorur asnjë pajisje sigurie. Pajisjet e vetme që përdor janë pagëlçere dhe këpucët ngjitse. Ndërsa në pozitën nëmër 3 kemi Gary Connery, është njeriu i parë në botë që në mënyrë të suksesshme mund të bëjë skydiving pa përdorur parashut. Ai përdor vetëm rroba të ashtu quajtura wingsuit dhe bie në kuti të cilat i vendos në një kënd të përshtatshëm në tokë dhe duke rënë mbi tokë i lehtëson përplasjen. Ndërsa në pozitën numër 2 kemi Dennis Pinto, ky ka një fantazi interesante që pasi ti ketë vënë flakën vetes, mund të bëjë ngasjen e motocikletës. Si që sheni, a i përplaset me një minibus duke bërë që minibusi të eksplodoj dhe kërcen në përmjet flakës. Këtë loj qmendurije thot se e bën për argëtim. Ndërsa në pozitër nëmër 1 është Albani. A i edhe pse mund të ndonë ko për shumë gjarat e panevojshme, gjenë loj loj justifikimi për të mos e falur namazin. Duke sfiduar kështu qindra ajete kuranore kërcënuese me gjehenem, në çdo thirrje të ezanit duke u bërë sikur nuk të dëgjon, ai është i guximshëm që të del para Allahut pa namaz. Mirë po, si që kuptoni, ky nuk është një guxim pozitiv. A mund t'i thuhet trimëri një sjellje e cila mund të bëhet shkak që të humbësh lumturinë e përjetshme dhe të hodhësh veten në zjarr për gjithmonë?